Robi më nevojtar. E pyetën Imam Hyseinin, pa që qofë mbi të, si jeni? O djali i të dërguarit të Allahut, paqja dhe bekimi Allahut, qofshin mbi të dhe mbi familjen e ti. Imami tha, jam gdhir, ndërko që Zotin e kam mbi kokën time dhe zjarin e gjehenemit, e kam përball meje, vdekja në ndjekjen time, llogaria ime, varet nga veprat e mia, atë që dua nuk e gjej, dhe atë që nuk e dua, nuk mundem ta largoj dot nga vetja. Gjërat janë në duart e dikujt tjetër. Nëse ai dëshiron të më dënoj, më dënon. Dhe nëse ai dëshiron të më fal, më fal. Kush është më nevojtar se unë?